Tash duhet me pyetur vetëm pse ai ma ka kthy mua jo aty në, se gjithë sulmuat më i forti. Po nëse jam i njoftë falë unikatilit, po unikatil është i njoftë falë meje. Mos i shakon, o nëse nuk e din jo historinë, ju asë se kështë ditë kush e nuk e unikatilit, se unë më kanë atëherë moderatori në forum, unë ja kom publiku kom t'i pari, po jam duar në mu, kërë më kanë thëmi ka qu, se kërë kërë së qëndorë.